raportit Egli Gjesti ka marrë një tjetër rrjedh pas rikthimit të banores në BBV4. Nelin, Egli me rikthimin e saj në këtë format, siç dhe ka deklaruar, synon që të tregojë se ajo e respekton veten e saj ndaj ka vendosur që të distancohet nga artisti. Nelin, kujtojmë se para se ajo të dilte nga BBV4, të shumt kanë qenë personat që e kritikonin banoren për afrimitetin e saj me Gjestin. Nelin, mirë po situata ka ndryshuar totalisht. Nelin, pas ditën e sotme, teksa Egli hante buk, Gjesti i afrohet asaj. Kjo e fundit i kërkon që të largohet. Nelin, pas kërkesës së saj, Gjesti është acaruar dhe në një moment i ka thënë se për të ai mbetet dashnori. Nelin, pjesë nga diskutimi. Nelin, Egli, apo iko shok, apo ik të shohësh punën tënde? Nelin, Gjesti, shok? Nelin, Egli, po. Nelin, Gjesti, mua shok? Nelin, Egli, pse çaj e ti? Nelin, Gjesti, dashnori. Nelin, Egli, dashnori. Nelin, Gjesti, jo, i dashuri. Nelin, Egli, dashnori i syve që të pëlqasin e të dalin. Mos e thuaj më. Nelin, Gjesti, i dashur moj, e përmirësove. Nelin, Egli, si term me mua mos e përdor më. Dashnori, i dashuri, burri me i fshi kur flet me mua. Hajde, mos e bëj më grop se që ke bër, lëre aq sa e ke bër. Nelin, Gjesti, sa gropa 2 metra, dua ta bëj 3 metra. Nelin, Egli, rri mirë. Nelin, Gjesti, e di se ja dal edhe nëse bie. Nelin, Egli, ore turpi jot është që vazhdon e qesh me këtë gjë, nuk është i imi.